Këtë të djel, krye socialisti Edi Rama ishte në Elbasan për të mbështetur fushadën e kandidatit Gledian Latja. Në një takim në qendër të Elbasanit, Rama kërkoi votat për Latjan, duke theksuar se tashmë Shqipëria është gati të kalojë në fazën tjetër. Ne kemi hyrë në një fazë të re të ekonomisë. Po dalim në një tjetër shkallë. Në hargun e këtij viti, që ka nisur tani dhe që përfundon si sot një vit, dhe që ka nisur tani me një rritje rrogash historike, ne do të arrim ta çojmë pagën mesatare në 900 euro. Rama u shpreh se me kandidatët e koalicionit Bashk Fitojmë nuk do të ketë bashkëpunim, pasi sipas tij ata nuk kanë projekte për zhvillimin e qyteteve, por duan vetëm të mbajnë ato peng. Me kandidatët e zorrës qorre, që larg qoftë dikush diku i çon në zyrën e bashkisë, nuk ka bashkëpunim. Nuk ka. Nuk ka se si të ketë. S'ka si të ketë, sepse arsyeja pse ata janë vendosë këtu, atje, nuk është për ta bënë më të mirë Elbasanin, apo për të bënë më të mirë Tropojën, apo për të bënë më të mirë ku diun se kë, është për të marrë pengje. Në fund, duke mbajtur telefonin në dorë, kryesocialisti kishte një thirrje për pjesëmarrësit në këtë takim. Nxirrni mrokullën nga xhepi, gjithë. Gjithë kemi këtu brënd, këtu ka një aplikacion që quhet Aktivisti. Merrni aktivistin. Përdoreni dhe shpërndajni informacionin që gjeni aty.